pa patur një ambicie, edhe pse nuk e thot. Kjo është kostoja e asaj që quhet status quo të politikës shqiptare. Rrotullohet, nga rrotullohet tek 3-4 njerëz të shkon në... të cilët prej 3 dekadash vazhdojnë të qëndrojnë në krye me apo pa merit, nuk ka shumë rëndësi kjo. Këta njerëz janë sot pengesa më e madhe për demokracinë. Sepse këta kanë krijuar atë rrethin e tyre, oborrin e tyre të përbërë nga sipërmarrës, që financojnë me njerëz besnik që krijojnë atë guackën mbrojtëse, me media që shërbejnë si repetitor të propagandës, etj. Etj. Dhe vazhdojnë të kontrollojnë klasën politike, mos harrojmë të bëhet fjalë për një vend me 2 milion njerëz. Dhe në këto kushte, personi që do duhet t'i dalë përballë, matet mirë sepse luan me karrierën e tij. Dakorta e që thotë Erli që s'ka patur kuraj njerëz që t'i dalin përpara, sepse ky leadership, po flas në tërësi tani, njeriu që i del përpara nuk e konsiderojnë thjesht si një partner i cili po futet në një gar, por e konsiderojnë si armik i cili po tenton t'i marr fronin, sepse këtu ecet me parimin e mbretërive mesjetare dhe sultanateve që ai që tenton të marr fronin që u tratar dhe i pritet koka. Sepse froni i përket... Mirë, kam filluar u japin nga një post tani mentor, për shumë Lulzim Basha, Gjergj Hanit, i dha një post formal, Gjek Markajt nuk i duket... Po i dha një post, nuk e lafa gjë fare, kam fjallë, nuk e trajtoj si... Mua më shqetëson shumë... Më shqetëson shumë pyetja dhe do doja që ta bëja edhe për Gjek Markajt. Po. Çfar duhet bërë? Partia Demokratike e bashkuar, e përbashkuar, e stërbashkuar me të gjitha partit, me LSI, me LRI, çfarë të doj, nuk vjen në pushtet kështu si ç'është. Pse nuk do të votojnë as gjysma vet këtyre. E kishte pyetje për ju, zoti Gjek Markaj, mentori, pastaj... Do duhet që kjo Partia Demokratike, kjo opozita e re, të marë votën e njerëzve që janë jashtë gardhit të partisë, e këtyre njerëzve që nuk besojnë, që me që Rama është i korruptuar, pushteti u takon këtyre. Absolutisht jo. Nuk mjafton që qeveria është e korruptuar që opozita të vinë pushtet, por që opozita të shndërrohet në alternativë bindëse që këta njerëzit që janë me trasë në kurriz duke ikur, për para se të ikin, të ndalojnë thotë, po votoj një herë dhe pastaj po iki. Okay. Kjo alternativë duhet krijuar.